Prej mbrëmjes së të mërkurës pranë aeroportit të Rinasit qëndrojnë në gatishmëri disa forca të batalionit special të ushtrisë, por edhe të policisë ushtarake, të cilët me mjetet e tyre her pas here patrullojnë rreth pistës. Për të inspektuar masat e marra në komandën aerore ishte vetë ministrja e mbrojtjes Olta Gjaçka, e cila tha se ushtarakët do të patrullojnë jashtë perimetrit të sigurisë. Duke theksuar se aeroporti përdoret edhe nga NATO, ministrja Gjaçka sqaroi edhe bazën ligjore mbi të cilin u mor ky vendim. Ligji i 99-s me ratifikimin e statusit të NATO-s edhe të personaliteteve të saj, pika 11 e këtij ligji na detyron të garantojmë infrastrukturën kritike dhe objektet e rëndësisë veçantë të cilat janë në funksion të NATO-s, misionit të saj, lëvizjeve të saj, pra të aleancës. Gjaçka dha një përgjigje edhe për presidentin e Republikës Ilir Meta, i cili kërkoi informacione nga shefi i shtabit. Një replik në distancë ministrja kishte edhe për kreu në opozitës. Nuk ka pse njoftohet edhe njëherë presidenti, siç u thash, nuk kemi duke shkuar në luftë, po marrim informacionin, do ta marrë. S'ka cënim të sigurisë kombëtare. Lulzim Bashës nuk e mësojmë dot se si lexoj kushtetutën. Nëse kushtetutën ta kishte lexuar siç duhet, nuk do kishte djegur si kalli opozitën dhe nuk do kishte refuzuar detyrën e vet kushtetuese. Përmes rrjeteve sociale edhe kryeministri Rama theksoi se prania e forcave ushtarake si reagim ndaj akteve cënuese për sigurinë e infrastrukturave aeroportuale është një praktikë në plot vende të tjera të Europës. Kreu i qeverisë e cilëson marrëzi debatin për shkelje kushtetuese dhe junt ushtarake, ndërkohë që nga foltorja e parlamentit edhe ministri i Brendshëm Sander Leshaj sqaroi rolin e forcave të armatosura. Forcat armatosura të Shqipërisë e kanë në mision kushtetues sigurinë kombëtare të Shqipërisë. Dhe nëse ne konstatojmë që kjo siguri është cënuar, apo edhe thjesht kërcënuar, e pa u prekur, por thjesht ka një kërcënim, forcat armatosura kanë detyrë kushtetuese të japin kontributin e tyre për të situatë. Sigurisht, jo në, ato nuk kanë hyrë atje si forcat armatosura, ato kanë hyrë në detyrë si mbështetje ndaj strukturave të policisë së shtetit. Krahas ushtrisë dhe policia e shtetit ka rritur praninë rreth aeroportit. Tre toga të forcave speciale qëndrojnë në gatishmëri pranë terminalit, ndërsa po bashkëpunohet edhe me kompaninë private për sigurinë brenda rrethimit për të garantuar mbarvajtjen e lëvizjeve të udhëtarëve.